Në thirrjet Allahu Ekber, gjykata e krimeve të rënda ka shpallur fajtor dhe ka dënuar me një total për 126 vitesh burg nënt imamët e veçshpallur të akuzuar për rekrutim të luftëtarëve për Shtetin Islamik. Dënimet më të rënda gjykata i dha për tre të akuzuarit kryesor për Bujar Hysën 18 vite burg, Genci Ballën 17 vite dhe Gerti Pashia po 17 vite burg. Më herët prokuroria kishte kërkuar 20 vite burg për secilin. Për 6 akuzuarit e tjerë, gjykata dha nga 7 deri në 16 vite burg, ndërsa caktoi që të dënuarit të vuajnë dënimin në burgje të sigurisë së lartë, të pandehurit dhe mbështetësit e tyre. Vendimin e pritën të ulur pasi, siç janë shprehur edhe gjatë procesit, nuk i njohin gjykatat për vetëm ligjet e Allahut. Para se të dëgjonin vendimin, 9 pandehurit kanë kryer rritin e faljes brenda gjykatës. Gjatë leximit të vendimit që sikur më parë u dha rreth orës 20:30 minuta të mbrëmjes së të martës, në sallë pati reagime të forta shpesh herë edhe në korr, ndërsa nuk munguan as kërcënimet në drejtim të trupës gjykuese. Pas vendimit të gjykatës, avokatit pandehurit Orion Reçi, Roland Islami, deklaroi se vendimi ishte i paragjykuar. Sipas tij, ata do të kërkojnë prishjen e këtij vendimi sepse është dhënë jashtë orarit zyrtar. Ky vendim duhet ta acëroj gjithë Republikën e Shqipërisë, gjithë popullin shqiptar duhet ta acëroj pasi është një vendim kundër ndërgjegjes, është një vendim kundër besimit, është një vendim kundër asaj që njerëzit ndjejnë. Ne ankimin do ta bëjmë ditën, nuk do të shpallim vendimin natën, siç u shpall vendimi. Pallet vendimi jashtë orarit zyrtar, kupton? Ndërsa për një prej mbështetësve të akuzuarve, vendimi faktoi dështimin e sistemit të drejtësisë. Këtë vendim zyrtarisht u deklarua se ky sistem i gjithë ka dështuar, sistemi demokratik dhe drejtësia në vend. Mjafton që këta besimtar dhe imam janë dënuar nga një trup gjykues që ka liruar Arben Frokun. Thjesht ky proces ka qenë për të nxjerrë mësim të tjerë. Prandaj gjithë xhallarët sot duhet të maten 1000 herë kur të nxjerrin një fjalë nga goja që ka të bëjë vetëm me fenë tyre. Seanca maraton prej gati 12 orësh që përmbylli një prej proceseve më të bujshme të kohëve të fundit në vendin tonë, u zhvilluan në masa të rrepta sigurie ku efektiv të shumë të forcave të rendit blinduan gjykatën e krimeve të rënda.